je bërë famos, Ulysi. Vetëm dy mushka ka një elë fshatin të në paupunësur, që i ka nga fisyt. Të gjithë jeni sistemuar në punë, Ulysi. Ndaj dhe bënë bodyguardin e Edi Rams. Ndaj dhe nuk fleti fjalë për skavicën, Ulysi. Të sjellë ty këtu si binjak të Spiropalit. Kjo është detyra jote që ulesh aty, avdor. Kjo është e vërteta. Skavicën e morë për gjithë. Tani, e morë, mos ke bakti, e shefti skavicën, po, provoje nërtok skavicën ti. Provoje ti skavicën, Ulysi. Në qofë se ka një dibran të shqitur një toki e ti. Po, por vazhdojmë. Të shqit shpirti, mirë thue. Tani, do e hap një parlamentin, apo do vazhdojmë gjithë ditën në Facebook, se nga Facebooku im... Palimite që, s'ka problem. Urdo. Palimite që.